Por le të ndalojmë edhe njëherë tek filmat, tek dy rolet tuaj me cilat keni konkuruar edhe jeni vlerësuar këtë vit në Si Paris me filmin Nëntori i ftohtë. Ju aty keni interpretuar rolin e Hanës. Se Zana është e këtjetri. Po, Zana është, po e kam emrin Lume, te Nëntori i ftohtë jam Hana. Më kujtu mirë, se kom haru se është kohë e gjatë që kemi përfundu gjirimet. Jeni vlerësuar në Francë aty, si aktorja më e mirë grua, çfarë solli për juve ky moment, ndërkohë që sjellim një fragment edhe nga filmi për ta parë pak në interpretim Adrianën. Është një rol shumë i dashtëm për mua, si krejt rolet e mia që i kam të dashtuna. Në Nëntorin e ftohtë kemi gjeru në janar, para 2-3 viteve nëse nuk gabëj, edhe gjithmonë rastis rolet e mija matë vështira me i bo në muajt e ftohtë. Edhe kam pas shumë skena ku kemi pas te për temperaturat ftohta. Krejt që am kujtohet është një ekip fantastik, regjisor i mrekullueshëm, kolegë gjithashtu të mrekullueshëm, e gjithmonë këto ta bojnë shumë më të lehtë punën si aktore, edhe suksesi masanej vjen vetë, kur ti e bën punën me pasion edhe me dashuni të madhe. Ka pas rast për shembull ku gjithmonë për këtë film e cekin një ndër skenat e mia më të vështira, ku unë kom pas me hy në dush, me bo një skenë në dush, po kanë haru me nxe ujin, edhe une o dash në muajin janar me ula me ujë shumë të ftohtë, edhe është shumë e vështirë, masanej për koncentrim për rol tondin, po gjithmonë kur e ki regjisorin shumë të mirë mrapa vetit, normalisht nuk të lenë me gabu, edhe kemi pas një komunikim shumë të letë, jemi marrë vesh tepër, edhe jam e kënaqur me rolin që e kom sjell, për njerëzit që nuk e kam pa, nuk e di, ka qenë duket edhe në Cineplex në Kosovë, për Shqipëri nuk kam ide, po shpresoj që mas pandemis filmat që i kemi bo bashkëpune me Kosove, Shqipëri, se zakonisht na popunojmë bashkë, kam me pasë rastin njerëzit mi pa dhe filmat në kinema këtu. Në bukur. Dhe roli tjetër ishte roli Zanës. Po, roli Zanës. Tek filmi Zana. Po, filmi Zana. Te i cili u vlerësuan ndërkohë në Brazil. Aty u vlerësuan si aktorja më e mirë në Brazil. Po, e te Zana, unë kam rol kryesor, rol që është për mu ka qenë një nder shumë i madhë me përshkak që regjisorja ma ka dhonë, e ka besimin për me bo këtë rol te për të vështirë, tu e ditë që Zana është i bazuar në ngjarje të vërtetë. Regjisorës edhe kamermanës në atë film, gjatë luftës në Kosovë, ja kanë vranë nënën edhe motërën. E tashë regjisorja e ka bo një miks të ngjarjes së familjes së saj, edhe andrave që ajo i ka përjetu pas luftës, do me thonë traumë që ka pas luftës. Masanej, une o dashtë shumë me marrë me përgjegjësi te për të madhe atë rol, edhe jëmë betu që pa marrë parasysh shumë vështirësive që i ka roli, gjithmonë në ftohtë, po kësaj radhe ka qenë filmi o gjiru edhe në verë edhe në dimër, po emocionalisht kom pasë shumë vështirësi, sepse roli është një prej roleve të mija matë vështira, emocionale, po gjithmonë edhe në... Lita shumë, në pam disa imazhe, momente nga filmi, po do duaj që të me audio të kishë mundësi ta shionim edhe interpretimin e Adriana Matoshit. Lita shumë. Pas me tutë. Në shku të hoxha me ta. Edhe pse po dhe mjesh. Ky ishte fragmenti.
Po, rol i vështirë, do më thonë, nëse unë do t'ju pyesja cili ka qenë roli më i vështirë që keni interpretuar, ose ai që do dallonit nga të tjerët, do shta përgjigja duhet ishte Zana. Po, është Zana, tregova se shumë është një dram shumë e fuqishme, është një dram që ka shumë të vërteta mrena, edhe është një rol që edhe fizikisht kom pas vështirësi, edhe psikikisht, edhe masi që i kom kryu gjirimet, më është dasht me shku në shta pak të psikologu për me qetsu vetëm, po. Se, pas i ka përfunduar filmin? Po, pas i kom përfundu filmin, gjirimet, mas një muje gjysë në shta dy, kom fillu me pas angë dhe natën, sepse filmi ka shumë skena të të mershme, të rana, edhe njerëzit që e kam pa filmin, kanë thonë që kanë ndodhë 3 ditë nuk kanë mujtë më ardhën veti. Se njerëzit që e kanë përjetu luftën, ata dinë mas mirti me spjegu. Po, onë si aktore, nuk dimi spjegu rolet e mija. E këmë bo këta, e këmë bo këta, këmë lujtë kështu. Dimi bo rolet, jam shumë e knashun që regjisorës, kur e këmë pyta, e knashun me rolin që onë e këmë bo për ty, më ka thonë, e ke që për te imaginatës. Po, Antoneta është një nga regjisoret matë mira që e kemi. Ajo jeta në LA, në Amerikë, atje ka përfundu edhe për regji, bashkë me motrën Sevdien, njëra për kamerë, tjetra regji. Edhe është shumë knaqësi e madhe me pas fatin, me punu me dy njerë si ato, sidomos kur e din se ato e kam përjetu një dram shumë të madhe gjatë jetës të një. E qartë. Edhe e kam pas shumë vështirë me u koncentru, me marë guximin, me bodhi qka për familjen e të një.